Një situatë e pazakontë ka ndodhur për banorët e shtëpisë së Big Brother VIP Albania 4. Bëhet fjalë për momentin kur Gjesti, Danja dhe Rozana u kapën shamat teksa përdornin rrjetin social Instagram nëpërmjet një ekrani të madh që shërben për promocion, i cili ndodhej në dhomën e surprizave. Në një video të publikuar në rrjet vërehet qartazi momenti kur banorët vijojnë të komentojnë mes tyre rreth Instagramit. Gjesti i emocionuar tenton që të hapë aplikacionin, ndërkohë Danja e paralajmëron, kujdes se është e monitoruar. Plot entuziazëm e humor, banorët tërhiqen mbrapsht në momentin kur produksioni i njofton për të dalë nga dhoma. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.